Në prekëndeshjen e Vllaznia Laçi në një konferencë për shtyp kanë dalë dy futbollistët kuqe blu, Erjon Vucaj dhe Edon Hasani. Vllaznia vjen nga dy ndeshje të fituara dhe një humbje, ku dy futbollistët shprehen. Kena pas dy ndeshje me lushën, gjithë klasën, dy ndeshje pozitive. Mendoj se ekipi neglizhoi fjen ndeshjen me Tiranën. Në është të rritë forcët edhe të rritë litartë për ndeshjen e rrasë me Laçin, në është të bëmë me gabim. Edhe unë shku me ndeshjen e kupë. Gjithsesi, kupa ka specifikitetet, janë dy ndeshje. Kena edhe dy javë, si më thanë, kupë për me menu me ndeshjen me Tiranën tjetër. Kena ndeshjen e Laçit që do të menojnë edhe do të japim maksimum krejt çunat, krejt ekipin, që dalim me rezultat pozitiv. Kjo është ndeshja e tretë rradhës në Shkodër. I takon pas dy fitoresh, rresht, dhe një tre pikësh me Laçin do na ndihmonte shumë me rrit besimin skuadër, sepse Vllaznia nuk e meriton të jetë në këtë vend ku jena aktualisht, por të gjithë së bashku besoj se do e nxjerrim nga kjo situatë edhe do mendojmë gjithmonë për më lart. Ndërkohë, të dielën Vllaznia do të presë në stadiumin Lore Boriçi ekipin e Laçit, ku në këtë takim sërish si objektiv është marrja e tre pikëve. Ne do ta respektojmë Laçin, sa nuk mund të them që është ekip i keq, po ne në radhë parë do të respektojmë veten. Po respektu me vetin tonë, vese se do e dalim e shdo kip, jo vishme Laçin. Ne në interesën fiturë, e si me thanë ma shumë, po që se shërënajmë gollë vetë në si për amarë. Edhe Laçi ka do e respektojmë, do e marim konsideratë, sepse është një ekip që është një ekip që armin me të fort ty në kanë agresivitetin, edhe ne do i përgjigjemi me të njëjtën mënyrë. Por unë kam shumë besim që do dalim me tre pikë dhe këto tre pikë do na ndihmojnë shumë me vazhdimësi. E rëndësishme është të fitojmë. Do duhet mos shënoja më, vetëm ekipi të fitonte. Vucaj, Lika dhe Hasani, tek Vllaznia quhen treshja e fortë e ekipit dhe me fushori Shkodran shprehet. Po ashtu si qon edhe Vucaj, Lika gjithmonë japim maksimumin për këtë fanil. Edhe gjithmonë jemi përqendruar për të lënë më të mirë. Po shpresoj që në ndeshjet e rradhës, domethënë, të grumbullojmë sa më shumë pikë këtë fazë që ta mbyllim këtë fazë domethënë në mesin e tabelës. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Edon Hasani shpreson shumë që nga ndeshje në ndeshje, edhe mbështetja e tifozëve të jetë më e madhe, ku siç i quan ai, janë lojtarë 12 në fush. Në rastin i bëj edhe thirrje. Shpresoj që edhe koha të jetë mirë, të jenë sa më shumë në shkallat e stadiumit, sepse ato janë lojtarit 12, dihet tifozëria Shkodrani, do ishte një mbështetje shumë e madhe për ne, që më arritë në atë fitore që na e donat.